Këtë moment e unë kem në një lidhje Skype bashkëshorte në të humbrit, Leonora Bushin dhe e përshëndes. Leonora, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë ka ndodhur pikërisht në datën 7 shtator, ditë të cilët keni humbur dhe çdo lloj kontakti? Po 7 shtator, datën erdhëm nga dushi, ora 2, ai niku aty te dentisti, në tha mu tha do vi ora 8-9, më ora 6 morin telefon. Telefonatën e fundit ai e ka realizuar me ju dhe ju ka thënë se do vinë në mbrëmje të datës 7 shtator. Shkova unë këtë dentisti në thamë nuk ka qënë pare dhe sa mbushi këtu. Kjo të regonë sa ai nuk ka treguar të vërtetën e vendodhjes së ti. Atë ditë që bashkëshor ti është larguar nga shtëpia ju sa po ishit këthyër nga Durrësi. Po, sa ishin këthi. Si ka qënë gjëndja e ti ato ditë kur keni qënë me pushime bashkë? Ka qënë shumë i qëtë. Gazetarët më njoftuan se gjatë ditëve që keni qënë me pushime në qytetin e Durrësit, bashkëshortin tuaj dikush e ka marrë shpesh në telefon. Po, e ka marrë shpesh. E ka marrë në telefon, po, e në nuk u përgjiste ki, e më shilte, e hapte ka një kush është një shok, e në vëm shilte. Okej, e në vëm shilte. Ju e pyetët bashkëshortin kush ishte ky person që e merrte? Nuk tërgote dhe thotë një shok. Në dinin tuaj apo të familjarve të tjerë, ka pasur në një konflikt destani? Jo, parë. Sa ko keni që jeni martuar dhe jetoni bashkë? Ka një vit. Keni një vit dhe jeni shtatë zënë, prisni? Po, të lindi. Të lindësh, jeni në muajin e nëntë? Po, jam spital bile. Nga dita në ditë pret së bohesh nën? Po, po. Si kanë qënë mardhënjet me steje dhe destanit? Të mirë. Ju vetë si bashkëshorte, qëfar dyshoni? E ka marrë bëvaki në shokë, në pon të kesë, unë së shtu. Së largu në hera i. Është era e parë që largohet nga shtëpia? Po, hera pa. Por ndërko, keni bërë një denoncim në polici? Po, e kam bërë denoncim, e ka bërë babi edhe mami ati. Ne pitëm atë ku ka pas punua këmi njëra, në thaj, për shemë, e pronari, thaj, e kum pa, thaj, të jip me një makinë dzesa, dhe thaj, po, shtë urës. Êshtë lërgu, thaj, hiku, andika Tiranë, andemo, së dika ka shpo. Rëtë qëfar ore e kishte parë, mbrëmjën e 7 shtatorit? Në orën 6, ku ka marrë mu në telefon, fondit. Kur është larguar, qëfar ka marrë me vete? Ka pasur në i mjetë identifikimi? Jo, mjetë s'ka pas, ka pas vë një qantë për medisje, në në qantën ka pas... Një qantë me qëfar e kishtet lutem? S'ka pas dhe në qantën. Po, një qantë dhe mjetet. Po, ka pas për shemë telefonin. Po në Facebook, e keni kontroluar? Po, e këmë kontroluar, e këmë kontroluar, e këmë unë. Ka qenë aktiv në këtë rjetë social? Jo, s'ka qenë asë aktiv, e hiqë fare. Në një shënjë ndalluse, kur them në një shënjë ndalluse, në një nishan të dukshëm, në një tatuaj? Po, tatuaj, ka këtu. Po, ka një tatuaj në kra, po, qëfar tatuaj i konkretisht? E ka si pun tigri. Ndërko, kush është mesazhi juaj, Leonora? Mund t'i thasha të vinë në shtëpi, se e në unë jam ditën që vinë lindje, jam ditën për shembull si lindje. Dita ditë që vjen, jam mujti. Unë të uroj lindje të mbarë, do bëheni nën me një vajzë apo me djalë? Me vajzë. Me vajzë. Të uroj lindje të mbarë dhe të uroj me zemër që të marim informacione për destanin dhe ajo që është më kryesorja, Leonora, është që a i tjetë shëndosh e mirë dhe mos t'i këndodhur asgjë keqe me jetën. Faleminderit shumë për teje.